Një ngjarje kriminale është parandaluar nga policia e Lezhës dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Shkodrës gjatë një aksioni të koduar dyshimi. Dy persona u arrestuan gjatë këtij aksioni, të cilët dyshohet se po organizonin dhe finalizonin një ngjarje kriminale në zonën e Kunës. Të arrestuarit janë Nikol Sherniku, 28 vjeç, dhe Flutura Berisha, 34 vjeçe, të dy nga Kurbini. Policia lokalizoi automjetin e tyre, një Foristrat Toyota të blinduar, poshtë një pallati në Kunë të Shëngjinit. Por Nikol Sherniku dhe Flutura Berisha, sapo kanë parë shërbimet e policisë duke u afruar, kanë dalë më njëherë nga automjeti dhe kanë tentuar të largohen me vrap, por u kapën. Gjatë tentativës për t'u larguar, Flutura Berisha, e cila ishte shoferi i automjetit, ka tentuar që të fshehte një armë zjarri në afërsi të vendit ku automjeti ishte i parkuar. Arma e zjarrit e llojit Kalashnikov, së bashku me krore me fishek në fole, është gjetur më pas nga efektivët. Në automjetin e blinduar, së bashku me këta persona, ka qenë një i mitur 15 vjeç. Gjatë kontrollit në makinë u gjet një krore automatik me fishek në të, ndërsa në çantën e dorës së 34 vjeçares janë gjetur dy radio marse dhënëse si ato të policisë. Nikol Sherniku është person me masë sigurie arrest në shtëpi, pasi dyshohet si implikuar në ngjarjen e ndodhur në dhjetor të 2021-shit, ku mbeti i vrarë me armë zjarri shpunonjësi i policisë Giulio Prela. Tashmë i akuzohet edhe për armëmbajtje pa leje dhe largimi të burgosurit nga vendi i qëndrimit, ndërsa Flutura Berisha akuzohet për mos kallëzim krimi dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Policia thot se ka dyshime që lëvizja e këtyre personave me automjetin e blinduar në role të ndryshme ishte për të realizuar një ngjarje kriminale. Për shkak të ruajtjes së sekretit hetimor, policia nuk bën të ditura të dhëna të tjera në lidhje me rastin.